Mirë të ndërruar të shikues, aktualiteti i ditës vazhdon të jetë shumë i nxehtë me tema shumë të mpreta dhe reagimet po ashtu i vazhdojnë të jenë shumë të forta. Një seri prej reagimeve të forta që kanë karakterizuar ditët e fundit janë edhe ato të politikanit të njohur dhe kryetarit të partisë Zgjidhja, zotit Koçë Kokdhima, të cilin kam kënaqësi ta kem sonte në studio. Zoti Kokdhima, faleminderit që pranuat të ftesën dhe jeni sërish me ne. Faleminderit shumë për ftesën. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në studio. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Faleminderit. Zoti Kokdhima, sot kam lexuar një reagim shumë të fortë tuajin ku thoni dhe ku bëni thirrje praktikisht që të përmbysim tiraninë e kusarëve të shpëtojmë Shqipërinë. Pyetja ime është çfarë nuk kuptoni me këtë thirrje? Rrezikoni që kjo thirrje të konsiderohet edhe si një thirrje antikushtetuese për përmbysjen e regjimit? Në Shqipëri historia e tranzicionit, historia e demokracisë filloi në 1990, kur donim pluralizëm politik, donim liri të shprehjes, liri të fjalës, donim liri të pronës, donim demokracinë dhe republikën. Dhe dolëm nga diktatura me ëndrën që do të ishim pjesë e një republike demokratike. Republika nuk është gjë tjetër veçse është një qeverisje, një formë qeverisje ku të gjithë nga qytetari më i thjeshtë deri tek njeriu më i rëndësishëm, presidenti i Republikës, kryetari i Këshillit të Ministrave etj. Etj. Janë njësoj të varur nga ligjet. Ne nuk ndërtuam Republikën, por ndërtuam tiranin e kusarve dhe të hajduteris, ashtu si që përshkruaj edhe aji artisti jon ishkëlqyer Bujar Asjeriu me një shumë emocion para dy ditësh. Ndërtuam pikërisht tiranin, sepse tirania ka dy fjalkyqe, absolutizm dhe ilegjimitet. Absolutizm, se ne shikojmë se si motivi i vetëm i këtyre liderve të Shqipërisë, si i Ramës, ashtu dhe i Saliut, ishin të grumbullonin gjithë pushtetet. Kauza e tyre ishin të ushtronin pushtet jashtë ligjit. Ëndra e tyre është të kenë gjithë pushtetet, dhe të komandojnë në këdo dhe të kontrollojnë gjithçka. Të shtypin, të përdorin këtë pushtet për të shtypur, për të vrarë demonstrues, për të rënuar çdo gjë në Shqipëri, për të shkatruar gjithë liritë e konkurrencës, gjithë konkurrencën politike, liritë ekonomike, liritë qytetare, për ta bërë vendin pa jetueshëm dhe për të vënë drurin gjithë shqiptarëve që ta kërkojnë fatin e tyre në vende të tjera anëkënd botës, por jo në tokën e tyre. Kjo është tirania e shtypit, tirania e kusarëve për të cilën flasun. Absolutizëm dhe ilegjitimitet, sepse është i legjitim ky regjim. Dhe këtu të vim tek argumenti jon. Këta e kanë rrëzuar sistemin kushtetues në Shqipëri. Në çfarë pike? Ja të ta shpjegoj. Prandaj them që është i legjitim. Me çfarë mbahet në këmbë pushteti i Ramës dhe i Saliut? Me votat e qytetarëve. Me një sistem zgjedhor të korruptuar deri në palc, pa zgjedhjet lira e të ndershme. Republika nuk është shpikje e këtij shekulli. As e dy shekujve më parë. Republikën e bërën për erë të parë romakët, qysh në vitin 510 për para Krishtit, dhe jetoj 500 vjetë Republika, pastaj ra. Pse ra Republika Romake? Nga korupcioni. Ran të gjitha shtyllat e asaj qeverisi dhe ati sistemi. Si që ra Republika në Shqipëri, qysh në nisjen e saj, sepse nuk u pranua kur e drejta e zgjedhjeve, zgjedhjet e lira e të ndershme. Populli voton Rama me Saliun numërojnë votat. Populli voton, Rama me Saliun zgjedhin. Ata votojnë vetëm ata. Të gjithë të tjerët janë të punësuarit e tyre. Shikojeni Ramën tani, lufton dhe më dhenë për të mos lënë as një qëndër të pavarur, as një mëndje të pavarur. Shikojeni se në zgjendje kanë këta ndisur. Shtypja, ne nuk synojmë thjesht të eliminojmë shtypjen, po duhet të nxjerrim lepurin, të nxjerrim frikën gjithnjëherë, sepse këta e kanë mbytur, e kanë përdhunuar çdo njeri në Shqipëri dhe sundon kudo frika. Gjithë njerëzit janë për frikë nga varfëria që ka ardhur etj.
Ky është regjimi i tiranisë, zotëri. Kur s'ka punë, kur s'ka drejtësi, kur s'ka mirëqenie, kur s'ka shpresë, kur vendi yt nuk të do, nuk të mban, por të dëbon. Ja kjo është tirania që kanë ndërtuar këta. Këtë tirani që rrezikon jetën e popullit dhe të kombit ton, duhet ta përmbysim me çdo mjet. Nëse një qeverisje largohet nga qëllimet e përbashkëta të ushtrimit qeverisjes, nëse një qeverisje nuk qeveris në emër të interesave të popullit, në emër të interesave të qytetarëve të vendit, por vetëm në emër të interesave të një klike të ngushtë, të një oligarkie të ngushtë, të një klani të ngushtë, ajo qeveri dhe ai sistem politik duhet përmbysur. Dhe në kjo nuk është diçka që duhet kemi frikë t'i themi këto çështje. Çdo thot përmbysje, si mund përmbyset? Kur po thoni përmbysje me revolucion, zoti Kokdhima, me armë, me guerilla urbane, çfarë kuptoni përmbysje? Sepse në një regjim demokratik. Unë kërkoj kritika që keni. Unë kërkoj. Dyshimi vjen nga vota. Unë kërkoj vjen nga vota kur vota është e lirë. Vjen nga zgjedhjet kur zgjedhjet janë të lira. Vjen nga populli kur populli është i lirë. Dhe unë kam kërkuar dhe i kërkoj gjithë qytetarëve të Shqipërisë t'i bashkohen projektit zgjidhjes, i cili është projekti pa kompromist, me asnjë nga partitë e vjetra që kanë vjedhur dhe grabitur këtë popull sistematikisht këto 25 vjet. Unë i kam ftuar inteligjencën e vendit, mos të trembet, mos të rije strukur, mos të rije indiferente, mos të rije në periferi, por të bashkohet. Unë ngritën ato artistët atje që janë, si që e përshkoj Bujar Asjeriu atje, si që e përshkoj e i, të mbaruar, të marë fund, të pa shpres, pa buk, pa dignitet, këtu i kanë quar këta. Ngrijen ata dhe me njëre zbrapsin këtë qeverin, me një akt fort publik që bëjnë ata. Po të bashkohet këtu gjithë forca, gjithë inteligenca, dhe t'i vën kufirin atje ku duhet kusarve, dhe të ngrenë popullin këmbë, të armatosim popullin këmbë, me gjithë këto ide, me gjithë këto aspirata, dhe të kthehemi prapë, se jemi prapë në vitin 90, jemi prapë në fillime, na 27 vjetë kohë e humbur është, 25 vjetë kohë e humbur. Kohë e humbur, sepse nuk ndërtuam dot as demokracin, as republikën, po ndërtuam këtë tiranin, dhe e këthujem Shqipërin në parajsin e këtyre vagabondëve të pushtetit, e këthujem Shqipërin në tokën e bekuar vetëm për të korruptuarit, vetëm për ata që vjedhin, dhe në ferë për njerëzit e thjeshtë të këtij vendi. E kthyem Shqipërinë në një tokë ku nuk i mban bitë e saj dhe nuk i do njerëzit e saj. Si do të bëhet kjo? Këto i themun, apo janë të vërtetat e popullit tonë këto? Shkoni atje, shikoni. Janë të vërtetat e njerëzve të thjeshtë të këtij vendi. Si mendoni ju që do i shtrim dorën në Ramës edhe gjithë këtyre të mallkuarve që kanë marrë peng popullin ton? Jo. Duhet të ngrihemi në këmbë që të gjithë. Të ngrihemi në këmbë dhe t'i zëmë me dru. Të ngrihemi në këmbë dhe të nxjerrim gjithë energjinë e popullit ton në rrugën sheshe. Dhe t'i themi, bëni reformën zgjedhore ose do merrni, do paguani çmimin. Po s'bët reformë zgjedhore. Çlironi zgjedhjet. Ku ka një shtet në botë? Ku ka një vend në botë? Ku ka një popull në botë që të ri në të ashtu quajtur në demokraci pas zgjedhjeve? Ku ka një shtet në botë ku dy partit e kriminalizuara deri në parts, të zotruara nga mafia e partive, që kanë uzurpuar shtetin shqiptar dhe e kanë shndërruar në një shtet mafioz, këto dy parti të qeverisin zgjedhjet e Shqipërisë? Më thoni një shembull në një vend të kontinentit ton që quhet demokratik, ku zgjedhjet i bëjnë dy partit e kusarve, siç është Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. S'ka as i vend. Për çfarë i duhen administrata zgjedhore këtyre? Për çfarë i duhen? Për çfarë i duhet partive, dy partive të bëjnë administratë zgjedhore? Si ka mundësi? Do ishte normale, si thoni ju, do ishte normale që një kampionat futbolli ta qeverisin, ta arbitrojnë dy skuadra, dy klube, edhe të japin drejtësi klubeve tjera? Jo. Do të ishte normale që shteti të bëjë administrimin e zgjedhjeve. Që administrimi i zgjedhjeve të mos bëhet me 100 sa mijë komisionerë, të cilët janë hordhitë e partive që shpërbëjnë shtetin, që grabisin shtetin, grabit qarët, që marrin shaqja, jo sigurisht janë të gjithë të tillë, po janë një masë e madhe
që presin vendet e punës, që presin shpërblimet nga ato shpërdorimet e pushtetit që bëjnë partit që i kthejnë në pushtet atë angazhimin e tyre, që presin tenderat, që presin parat, që presin shpërblimet, që presin lëshimet, që presin koncesionet e kështu me radhë. Nuk kanë punë. Qinë sa mi njerëz të bëjnë këtë punë. Jo, e bëjnë 10.000 njerëz të shtetit, të cilët me elektronikë bëjnë zgjedhje si në të gjithë vendet normale të dynjas. Pra ju jeni për zgjedhje për votën elektronike dhe numrimin elektronik. Dhe me që jemi këtu, ju në një reagim të para disa ditëve më parë keni akuzuar më shumë se sa kryeministin Edi Rama, direkt kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, se sipas jush po e traton kauzën e zgjedhjeve të lira. Si po ndodh kjo? Kujt i referoni në këtë akuzë tuaj, zoti Koglima? Shiko, të dy partit, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, janë njësoj mëkatare ndaj zgjedhjeve, ndaj demokracisë dhe ndaj kësaj situate që është Shqipëri. Janë të dyja të korruptuara, janë dy parti të kontrolluara nga mafia e partive, dhe janë dy parti të cilat praktikisht kanë kriju këtë situatë në gjithë Shqipërinë. Janë përgjegjëse për të gjitha të zezat që vuan populli shqiptar sot. Tu bijem dakord, drejt dikur. Dhe por faj Bashës. Dhe këto dy parti kanë uzurpuar zgjedhjet bashkarisht. Basha asnjëherë s'ka kërkuar ndjesë për faktin që partia e tij që ai drejton bëri puçin ndaj Republikës e para. Dhe Rama e ndoqi, jo, që nga 1994 deri sot, kur rrëzuan zgjedhjet në Shqipëri, kur refuzuan të bëjnë zgjedhjet lira e të ndershme në këtë vend, dhe në mënyrë sistematike, asnjëherë nuk është distancuar Basha, thot, po, kërkoi ndjes për krimet elektorale që ka bërë Partia Demokratike dhe që është ndjekur nga Partia Socialiste dhe partitë tjera të vjetra në Shqipëri, të distancohet nga kjo histori. Së pari, së dyti, kur në njerë Basha nuk ka pranuar të deklaroj se heq dorë nga administrimi zgjedhjeve, një uzurpim i pamerituar, një uzurpim që nuk lejohet, dhe që, qarë pret aji, nga kush e pret që t'ja thot, zotri, heq dorë, kujt ja shet aji ato që thot, unë jam për zgjedhjet lira të ndershme, zgjedhjet lira të ndershme që do bëj Partia Demokratike, mo, që do bëj Partia e Saliut, si ato që kanë bërë gjithë të vite, apo i do bëj Rama. Këto zgjedhjet lira të ndershme? Jo. Zgjedhjet lira të ndershme me të njëjtat standarde siç kanë vendet e Bashkimit Evropian ku ne dëshirojmë të aderojmë. Kjo është gjë elementare. Është çështje sistemi, zoti Koglima, është çështje sistemi ku është çështje vullneti i partive kanë të drejtën të vendosin se kush është, kush do bëhet deputet dhe kush ikën dhe kush vjen. Është çështje vullneti. Zgjedhjet në Shqipëri i kontrollojnë këto dy parti, se këto dy parti kanë vendosur oligopolin në politikë. Dhe partitë e vjetra, që janë zgjatimet tyre, kanë vu oligopolin, kanë krijuar një marveshje të këtyre dy monopoleve, dhe kjo marveshja, gjithë pjesa tjetër është farsë, na i shesin këtë farsë për demokraci. Është një farsë që bëjnë gjoja si ku luftojnë, po në fakt i japin garanci penale njëri tjetrit, e mbrojnë njëri tjetrin nga mëkatet, e mbajnë njëri tjetrin në loj, herë unë e herë ti, gjithmonë ne të dy jemi këtu, popullin arati, se të tilë janë ta. Dhe Basha është në të njëjtën rrugë, si Saliu, është thjeshtë një vazhdus i veprave të Saliut në pushtet, është një Benjamin i Saliut, dhe është turp që një djalë i ri si ai, të vazhdoj këtë rrugë, që është rrugë absolutisht e shkatrimit deri në fund të vendit dhe të popullit ton, të ekonomisë dhe të shtetit ton. Ju para disa kohësh me zotin Basha, zoti Udhien, pati një takim mjaft për zëmërt, ku ju e në kohën e çadrës mos gabojmë, po edhe më vonë keni takuar, ku duket sikur kishit mundësi t'ia thoni gjithë këto gjëra. Ja kam thënë që gjithë. Mund të merret garancitë që e kundërta do. I kam thënë zotit Basha. Çfarë ndodhi me takimin tuaj? Ju kam thënë në intervistën tjetër që patëm. Takimi që kam bërë unë me zotin Basha ka qenë një takim jo kok më kok, si takimet që bën Rama me Bashën. Takimi im me Bashën ka qenë me prezencë publike. 5 gazetarë kanë qenë prezent në takim. Dhe i kam thënë këto që po ju them ju këtu. Mos bëj pazare me Ramën. Se nga pazaret e Partisë Demokratike me Partinë Socialiste e ka paguar populli shqiptar. Ashtu si që ka paguar populli shqiptar edhe konfliktin e tyre që është bërë gjithmonë për arsye jo parimore.
por është bërë thjesht për interesat të tyre të ngushta dhe jo për interesat e zhvillimit të Shqipërisë. Mos bëj pazari, kam thënë. Dhe mos e trajto kauzën e zgjedhjeve. Ne do të mbështesim nëse ti je serioz në këtë histori. Çfarë ndodhi pas takimit? Çfarë ndodhi? Ndodhi 18 maj, që nuk ka nevojë t'ua shpjegoj unë se e di gjithë dynjaja çfarë ndodhi. Dhe unë kam pasur vullnetin ta mirëkuptoj Bashën edhe për 18 maj, sepse kam menduar që në 18 maj ai u ndije i izoluar nga jashtë e nga brenda. Dhe kam bërë përgjegjës se partitë e tjera, partitë e vjetra që ju bashkuan planit dhe komplotit të Tiranës për ta thyer opozitën. I kam kërkuar Bashës qysh në muajin prill kur jemi takuar, prill maj atë periudhë, i kam kërkuar, i kam thënë po distancohu haptazi nga qëndrimet e shkuara për që keni përgjegjësit që ka partia juaj për zgjedhjet. Dhe së dyti, deklarohu haptas që heq dorë nga administrimi i zgjedhjeve, që të detyrosh edhe Ramën që në të njëjtën mënyrë të largohet nga zgjedhjet. Shqiptarët duhet ta kuptojnë që këto dy parti i kanë varrosur këtë vend dhe këtë popull. Dhe duhet ta kuptojnë që janë bashkëfajtorë në mas të madhe të gjithë njerëzit që bashkëpunojnë, gjithë ato mira komisionerë, gjithë ato mbështetës dhe militantë, veçanërisht ata që janë të shkolluar, kanë përgjegjësi që bashkëpunojnë me shtypësit e tyre, bashkëpunojnë me tiraninë që t'i marrë atyre çdo shans për të jetuar me dinjitet dhe në mirëqenie në këtë vend dhe në këtë tokë. Kështu që i ftoj edhe një herë sot, mos t'i ecin mëkatit, mos t'i servilosen pushtetit, mos të lëpin pushtetin, mos të bëjnë vegla të këtij pushteti, antipopullor edhe antikombëtar, mos të bëjnë vegla të këtyre partive, por të marrin përgjegjësi si qytetarë të këtij vendi, të marrin përgjegjësi si zotër të këtij vendi, të marrin përgjegjësi për fëmijët tanë, për brezat që vijnë dhe për jetën që kemi ne, dhe të marrin përgjegjësi dhe t'i kundërvijen dhe t'i thonë po, ka ardhur dita që Shqipëria të bëhet si Europa. Ka ardhur dita që ne t'i mëshrojmë idealet e shqiptarëve për një vend, për ta parë Shqipërinë si një vend evropian. Dhe të mos i bëjmë shqiptarët ndihen turpëruar për ne kudo që janë. Dhe nëse kjo nuk ndodh, zoti Kokdhima, nëse në fund sërish reforma zgjedhore do të jetë një produkt dhe me shumë gjasë ashtu do të shkojë i bipartizan PD PS dhe do të jemi sërish në fazën ku partitë vogla nuk do të merren parasysh dhe prap lojën rregullat e lojës do i përcaktojnë 12, cili do të jetë qëndrimi që do mbajë zgjidhje. Vetëm mund ta vonojnë Shqipërinë këta. Vetëm mund ta vonojnë Lirinë. Po nuk e ndalojnë dot. Pra ne unë i kam ftuar të gjithë qytetarët e Shqipërisë ta kuptojnë kush negocion lirinë e vetë thelbësore për para, për vende pune, për stabilitet, për paqe po të doni, nuk meriton as lirinë, as parat, as vend pune, as paqe, as stabilitet. Dhe do t'i humbin gjitha, si që kanë humbur dhe po i humbasin për ditë. Dhe këta vetëm mund të avonojnë projektin tonë, po nuk e ndalojnë dot, nuk kanë fuqi ta ndalojnë dot, se këta po e çojnë vendin në gremin. Këta nuk është pse janë të zotë të bëjnë, këta s'bëjnë dot as ekonomi as gjë. Nuk dinë bëjnë as ekonomi, nuk dinë bëjnë, dinë vetëm marrin borxhe, të vënë taksa, të vjedhin dhe të bëjnë tendera të manipuluara. Nuk kanë asnjë zotësi tjetër. Janë komplet tutkun dhe të mallkuar. Dhe kështu që ata mund ta vonojnë edhe disa kohë. Këtu ftesa ime nuk është kryesisht për ata, në të vërtetë. Ftesa ime nuk është kryesisht as për rilindjen dhe as për PD-n. Ftesa ime është kryesisht për qytetarët e Shqipërisë, është kryesisht për inteligjencën e Shqipërisë, është kryesisht dhe për faktorin ndërkombëtar. Për vendet mike të Shqipërisë, të cilat më vjen shumë keq që nuk kanë arritur ta ndihmojnë dot Shqipërinë të bëj anë e demokracisë. Anë. I kërkojnë Shqipërisë gërma të demokracisë që janë edhe nga fundi i alfabetit dhe nuk i kërkojnë anë. Këto vlera për të cilat lufton zgjidhja janë vlerat e demokracisë perëndimore. Janë vlerat e lirisë dhe demokracisë. Dhe këto vlera janë sprovuar në sistemet demokratike të perëndimit. Si mundet që një vend të bëjë drejtësi kur ka këtu një elit
të korruptuar, e cila nuk shkullet nga vendi, nuk shkullet nga kariket. Urdhro, kujke, kemi 25 vjet dhe ky vend qeveriset nga të njëjtët njerëz. Nuk ndrohen këta. Këta janë të pavdekshëm, këta janë të pandrushëm, këta janë zoti, këta janë simbretrit, që thoshin unë jam zoti, unë jam ligji, unë jam dielli. Të tillë janë këta, të tillë delirant të smur janë këta. Dhe nuk e kanë mbyllë tregun, e kanë mbyllë gjithçka. Si ka mundësi që këta do bëjnë drejtësi, këta që kanë shkatruar drejtësinë, këta do bëjnë ligj, këta që kanë shkatruar ligjin, kanë shkatruar sundimin e ligjit, kanë rrëzuar ligjin. A nuk është garanci si për një faktori ndërkombëtar dhe insistimi e ambasadorit amerikan në këtë drejtim? Faktori ndërkombëtar. Vendet mike të Shqipërisë. Po flasim për reformën drejtësie. Vendet mike të Shqipërisë kanë përgjegjësi që dhe detyrim që ta ndihmojnë popullin shqiptar të çlirohet nga kjo tirani. Dhe do çlirohet populli shqiptar nga kjo tirani kur të bëjë zgjedhjet lira ndershme, kur të reformoj sistemin politik, kur të reformoj me ligj këto placentat tumorale të uzurpimit të shtetit tonë, kur të reformoj me ligj dhe të zhbëj me ligj këto parti mafioze dhe të kriminalizuara, dhe të japi Shqipërisë standarde të organizimit të partive politike mirëfilltazi demokratike, si në çdo vend tjetër. Si do bësh demokraci me parti autokratike? Si do bësh shtet ligjor me parti kriminalizuara, me parti mafiozësh, me parti me kriminel? Si do bësh, si do ta drejtosh ekonominë e një vendi me njerëz të cilët nuk njohin lirinë e tregut, nuk njohin tregun? Për çfarë zhvillimi do bëjmë fjalë këtu? Për këta njerëz që i emërojnë të gjithë, edhe tenderat, edhe kush do punojë dhe sa lek do marrë etj etj. Për këta që nuk lën dot këta ministra dhe qeveritarë që nuk lën dot as 100 lekshin e dosjes dhe as lekët e një sirolapsi, thot Bujara Siriu. Apo jo? Dhe është e vërteta. Kjo. Si do të bëhet ekonomia me ja pra. Prandaj çfarë them unë? Them që këto janë shtyllat e sistemit, e një sistemi demokratik, duhen vendosur në Shqipëri që të gjitha reformat japin rezultate. Në gjithë ne e mendojmë se reformën drejtësi si një magji, që kjo reforma në drejtësi tani do vi urdhri magjik, do vi urdhri Zotit dhe do rregulloj Shqipërinë, kjo nuk ndodh. Nuk ndryshon fati i Shqipërisë në qoftë se në këtë vend nuk vendosen lirit politike, ekonomike dhe njerëzore. Në qoftë se nuk reformohet sistemi politik, asnjë reformë, as reforma në drejtësi nuk do japi rezultatet që dëshirojmë ne. Dhe asnjë çështje e shqiptarëve nuk do të përparojë dhe nuk do të ketë progresin e dur në qoftë se nuk reformohet ky sistem politik dhe në qoftë se nuk vendoset kjo demokraci. E kuptoj. Zoti Kokdhima, Ministria e Punëve të Jashtme sot ka kërkuar plot fuqishmërinë tek presidenti për arritjen e marrëveshjes me Greqinë. Mos ndoshta ky hap tregon që ende nuk ka një marrëveshje me Greqinë për çështjen e detit? Ne, si zgjidhje, jemi deklaruar qartazi se dëshirojmë marrëdhënie të mira me Greqinë. Se dëshirojmë që të mos krijojmë probleme të reja për të zgjidhur problemet e vjetra. Që dëshirojmë gjithashtu që të mos lëmë asnjë çështje jashtë diskutimeve, të mos mohojmë asë një qështje, asë qëshën qame dhe asë gjë tjetër. Në këtë paket duhet përfshim gjithë problemet e trashguara me vullnetin shumë të mirë për t'i zgjidhur ato. Zgjidhja ka protestuar kundër sjelljes së qeverisë në mënyrë jo transparente, kundër errësirës në të cilën e mban qeveria vendin. Në çdo rast, jo vetëm në këtë rast, por edhe në raste tjera, kundër praktikës për anashkalimin e gjitha institucioneve, që është praktikë udhëheqëse për këtë qeveri. Asnjëherë nuk konsultohet kjo qeveri, sinqerisht dhe ndershmërisht, as me opinionin publik, as me grupet e interesit, as me opozitën, as me presidentin, as me shkencëtarët,
as me biznesmenët, me askën. Nuk kanë dëgjim ta, nuk kanë as konsultim. Duke arroganca, është lëkura, është kostumi i tyre. Arroganca është gjendja e tyre. Janë në mënyrë permanente në një situatë, përjetojnë me arrogancë çdo minutë jetës tyre. Dhe kjo është me pasoja të rënda për Shqipërinë. Çfarë kemi kërkuar ne këtyre zotrinjve? Pse nuk ka transparencë? Pse nuk ka konsultim? Pse nuk ka bisedime? Këtë kërkoi zgjidhja. Këtë ka kërkuar edhe nga presidenti, këtë ka kërkuar edhe nga qeveria, këtë ka kërkuar edhe nga institucionet e tjera. Të ketë gjithë përfshirje dhe transparencë. Kështu që ne mbështesim kërkesën që në grupin negociator të Shqipërisë të ketë pjesëmarrës edhe nga presidenca, edhe nga opozita, pse jo, njerëz me integritet nga Shqipëria, akademik, profesor, shkencëtar, pra, patriot, e kështu me radhë. Dhe të kemi një përfaqësim shumë serios. Ti eshit, të mos e gënjej mendja Ramën, mos e gënjej mendja, është zgjuar Shqipëria, është duke u zgjuar çdo ditë, mos ta gënjej mendja me megalomaninë e ti. As atë dhe as në një nga këta politikanët e tjerë, janë të diskredituar, nuk kanë respektin e popullit, nuk i respekton njëri këta. Këta e kanë humbë respektin, këta nuk janë as njërës të punës, këta nuk janë as njërës të hapur, as njërës të mënqur nuk janë këta, këta janë dinak të korruptuar edhe njërës mizor, që nuk ju dhem për popullin e tyre, nuk ju dhem për vështirësit e njërësve, për vështirësit e qytetarve, nuk ju dhem për interesat e vendit ton, nuk ju dhemin as sakrificat e shkuara dhe as interesat e brezave të arshëm të Shqipërisë. E kuptoj. Zotë Koklima, në fakt për çështën e negociatave ju keni bërë një qendrim po aq të fortë gjatë ditëve të kaluara, ku jeni shprehur se po cënohet një milimetër hapësira tona, do ta kesh fatin e Sat Pashtoptani dhe mesazhi ka qenë i qartë për kryeministrin Edi Rama. A është pak i tepruar si reagim nga ana juaj aq më tepër kur tashmë ende nuk dihet nëse ka apo jo negociata ose më saktë negociatat prit të fillojnë tashmë që është kërkuar për fuqishmëria. Konkluzioni jon dhe qendrimi jon si zgjidhje është shumë korrekt. Bazohet në fakte të njohura publike, nuk bazohet në gjërat që s'njohin. Bazohet në këto që shpjegova unë, në faktin që këta kanë ignoruar të jenë transparent dhe gjithë përfshirës në Shqipëri. Këta e vënë popullin shqiptar në 100 fakte të kryera dhe në mënyrë komplet palishme. Shikojë çka ka bërë ky zotria atje me Verin, me ata fshatarët e varfër të Verris atje. Një turp i qeverisë e papërgjeshme. Po thoni për inxhinieratorët. Po, një qeveri e papërgjeshme. Shkoni shkel fshatarët, ata kanë gjithë historinë. Jetojnë atje në tokat që u kanë lënë në veri, në tokat që u kanë lënë të partë tyre. Jetojnë atje ata fshatar. Dhe shkon ky zotria tani dhe i thot po, do ju aprish shtëpit. Do ju shkatroj tokën. Do ju vras mundësinë për të jetuar. Nuk do shisni dot më as perime, as qumësh, as kurgjë. Se kam nevojë unë të bëjë një incinerator me këta pseudo biznesmenët që ka emëruar ky zotria. Ashtu që i merr nga xhepi i tij biznesmen dhe i bën biznesmen në një ditë ky. Tak, edhe i thot po, do të jap 300 milion euro ty biznesmeni thot. Edhe të bësh i madh sepse të dua unë, sepse më shërben mua. Dhe ato fshatarët i shkel me këmbë. Pa transparencë, pa debat publik, pa diskutim. Ti marrësh tjetrit, ti zën shpinë, ti shkatrosh ambientin tjetrit dhe nuk e pyet. Shikoje domethënë, çfarë është kjo gjë? Shkon atje i shkel me këmbë artistët, i xhir jashtë artistët, pa një konsultim. Sikur ata të jenë, domethënë, gjëja më fundit që meriton respekt. Çdo krijesë meriton respekt. Veçanërisht artistët, që janë figura publike, që artistët që prodhojnë dhe ndërtojnë ëndrat e një populli. Çdo ishte një popull pa artist, do ishte hiç. Do ishte një njerëz që s'ka aftësi të ndrojë. Ç'është një njerëz që s'ndron dot, është një i vdekur. Njerëz që s'ndron dot. Ja kshu e do popullin. Ky e do popullin dhe kjo elit politike e do popullin ton pa ëndra, pa krijus, pa artist, pa njerëz që projektojnë të ardhmen dhe shpirtin e një kombi. Pra ne dhe i shkel në atë farfe dhe i ofendon në atë farfe dhe i poshtron në atë farfe. Për këto fakte flasun. Unë flas këtu pikërisht për këtë mungesë respekti për institucionet, për grupet e interesit, për shqiptarët që kanë jetuar dhe luftuar një jetë këtu, dhe që janë në vendin e tyre, dhe që duhet të jenë të respektuar
në dignitetin dhe derin e tyre, në interesin dhe në jetën e tyre. Për këto flasun zotri, dhe për këto po e përsëris për shumë herë, dhe po e them shumë herë. Populli jon po zgjohet, dhe këta do kenë fatin që meritojnë, fatin e satshpashave dhe fatin e gjithë njerëzve që kanë tradhtuar të popull. Atë fat do kenë ta. Dhe po i them të gjithë politikanët që kanë mëkatuar në kuris të këti populli do kenë këtë fat. Shqiptarët nuk do t'i tolerojnë gjatë ta. Këto po deshen të kuptojnë, po s'deshen le mos kuptojnë. Më keq për ta, po s'kuptuan. Ne do të ecim me vendosmëri. Unë, edhe zgjidhja, do të ecim me vendosmëri. Do t'a udheshim popullin me vendosmëri. Në të drejtën e ti, ti shpori këto politika dhe këta politikanë. Dhe të vendosi në këtë vend lirit që gëzojnë popujt e tjerë. Nuk kërkojnë asgjë më shumë. Nuk kërkojnë zgjedhjet, nuk kërkojmë shpikje, nuk kërkojmë asnjë rregullim. Duam zgjedhjet që bëjnë popujt e tjerë. Siç kërkojmë drejtësinë, lirit ekonomike që kanë të tjerë. S'kërkojmë asgjë. Nuk duam që tregu të jetë Zoti dhe dielli të jetë ky zotria dhe ministrat e tij. Nuk duam që të jemi si në periudhën e feudalizmit, edhe në periudhën e monarkëve, kur monarku ja jepte tokat atyre vasalëve të vet, ja u jepte tokat atyre që i jepnin pushtet etj. Etj., merrja këtij i jepi atij, ja jepte punët ku diun e ndan buxhetin e shtetit vetëm ku i bëjnë vota dhe pushtet këtij zotris. Ja këto themi ne. Këto duam. Duam gjërat që janë normale në çdo vend demokratik. Qeveria shqiptare ka firmosur vendimin për ndërthimin e varresave të ushtarëve grek në Shqipëri. Si e gjykoni ju këtë fakt? Nuk kam në një koment për këtë çështje. Mendoj se është një çështje që është lakuar, është trajtuar. Unë kam ndjekur disa emisione televizive dhe kam dëgjuar të gjitha opsionet. Nuk kam ndonjë problem në një koment për këtë çështje. Do të them, ne ju falenderojmë shumë që ishme ne këtu në studio. Unë ju ftoj, miku im, patjetër. Edhe ndëgjuesit, edhe juve, edhe gjithë gazetarët e Shqipërisë. Unë i respektoj të gjithë gazetarët dhe të gjithë inteligjencën e këtij vendi. Nuk ju them bëuni me zgjidhjen sepse un jam me zgjidhjen. Jo. Unë ju them juve bëuni me vendin tuaj. Mos u bëni me asnjë nga partitë e vjetra politike. Me asnjë nga këta politikanë që ju kanë mashtruar gjithmonë. Mos ecni me idenë se çfarë do marr unë. Në një vend që po vdes s'ka asnjëri gjë për të marr. Në një vend që po thahet nga çdo burim, nga çdo i ri dhe i re, nga çdo njeri i aftë, s'ka për të marr askush asgjë. Edhe ju që jeni këtu në televizion, po e pritet ardhmen tuaj nga Partia Demokratike apo Rilindja, do jeni të vdekur. Po spati popull, po spati konsumator, po spati ndërmarrje, po spati njerëz që shpenzojnë, po spati këtu njerëz që do punojnë, po spati njerëz që do prodhojnë, po spati kompani të suksesshme, po spati treg që zhvillohet. Ju do mbylleni. Siç do mbyllen ato televizionet e mëdha që bëjnë dille me qeverinë, që shkëmbejnë interesa me qeverinë edhe i bëjnë freskë qeverisë nga mëngjesi deri në mëngjesin tjetër. Si shumë intelektual tjerë që thonë marsha të marrun, edhe pasaj luftën le ta bëjnë tjerët. Bashkojuni, luftës son për standardin në këtë vend. Jepjani votën kujdo që të doni, po luftoni që në këtë vend të ndryshojë. Kjo nuk është thjesht kauza ime. Unë nuk njoh zbrapsje dhe nuk do të rishem. Pra asnjë rrethan, nga asnjë presion dhe nga asnjë gjë. As ma bën syri tër, jo nga këta çapaçul, hajdut dhe të korruptuar, po nga asnjë kundërshtar, s'ma bën syri tër. Dhe po ju them, kush e ndjen veten që ka diçka detyrim ndaj vendit të tij, ndaj familjes të tij, ndaj të ardhmes të tij dhe ndaj personit të tij, ky detyrim është nevoja jonë për liri, andej fillon gjithçka. Nga lirit fillon çlirimi i çdo interesi tjetër në këtë tokë. Nga liria fillon ekonomia, nga liria fillon çdo gjë tjetër. Prandaj ju lutem shumë, mos të bëhemi palme. Shkojnë shumë televizione unë, edhe i shikoj ato gazetarët të kontraktuar. Janë si punëmarrës. Tak, ky është i kapur nga ky interes, nga ky grup interesi, nga kjo para, nga ky ministër, nga ky kryeministër etj. Etj. Besoj këtu nuk e parë. Ti shërbejmë kontraktuar. Shikon, nuk jam duke fol për një person të veçantë, për asnjë person të veçantë dhe për asnjë emër të veçantë. Jam duke folur këtu për qëndrimin
që mbajnë shumë intelektual të Shqipërisë dhe gazetarë gjithashtu, të cilët bëhen palë me të keqen, me krimin dhe me korrupsionin. Me dashje apo pa dashje? Me një interes të hapur apo me një interes të fshehur? Kjo është. Përfitoj edhe nga fakti që është dita e Shën Valentinit sot, edhe t'i urojmë të gjithë atyre të dashuruarve që ta kalojnë bukur këtë mbrëmje, edhe t'i bëjnë veçanërisht burrat t'i jenë shumë dedikues dhe të nderojnë, respektojnë, t'i bëjnë dhurata grave sot. E të kalojnë një mbrëmje të bukur. Mirë, shpresojmë që zonja Kokdhima të ketë betur e kënaqur sot. Zonja Kokdhima, po, është shpresoj që është kështu, është e kënaqur dhe me thënë drejtën ne e gëzojmë edhe 14 shkurtin, por mund të them një gjë që ne përjetojmë çdo ditë të vitit si 14 shkurt. Në fakt është një orë, në fakt. Zonja Kokdhima, shumë faleminderit. Faleminderit shumë.